Mendohet që Luizi dhe Olta janë të martuar ditën e sotme tek xhirimet e filmit të tyre në Korçë. Luizi publikon disa pamje të dyshimta që bën të kuptojmë se si do të përfundoj martesa e tyre në ndarje natyrisht, por dim të themi që drama e tyre në këtë film pa diskutim që lidhet me jetën sentimentale të Luiz Ejlli dhe Olta Gixharin, e cila përfundon në ndarje për shkakun e vetëm se tradhtia do të jetë ajo që do të jetë në mes, por të shohim detaje shumë të rëndësishme, të cilat pritet pa diskutim dhe pritet me një kuriozitet goxhat madh nga fansat e tyre për të parë Luiz Ejllin në rolin e aktorit dhe për ta parë faktin e vetëm që si do të jetë ai pjesë e një skenari.